Mirë, jemi zhvendosur në këndin e intervistës, ku së bashku me mua në studio është zoti Gjergj Buxhuku, administratori i Konfindustrisë, si dhe zoti Agron Haxhimali, kreu i shoqatës së bashkive. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Faleminderit. Kryesisht biseda e kësaj mbrëmje do të fokusohet tek problemet ekonomike në fakt. Zoti Buxhuku, ju e keni ndjekur edhe më përpara, i keni referuar në mënyrë të vazhdueshme gjitha problematikat, cilat do të ishin ngjarjet më të rëndësishme të 2019-s për ekonominë shqiptare dhe pretendimi sipas qeverisë dhe si rezultoi referuar dhe raportit të Bankës Botërore apo të FMN-s, pra dy qasje të ndryshme të themi. Viti 2019 ka qenë nga vitet më të vështira të ekonomisë shqiptare. Edhe këtë e arsyetojnë të gjithë të dhënat të cilat tashmë po bëhen të ditur. Kryesorja dhe mbi të gjitha është fakti që rritja ekonomike e këtij viti në vlerësimin më optimist mundshëm parashikohet sipas dhënave zyrtare 2.7%, pra rritje ekonomike, ndërkohë që parashikimi i qeverisë ishte për 4%. Pra parashikimi i qeverisë për vitin pothuajse gjysmë për gjysmë. Dhe nëse do të vlerësojmë më në thellësi edhe këtë shifër prej 2.7% të rritjes së prodhimit të brendshëm bruto të pretenduar, mund të jemi edhe në shifra edhe më të ulta, duke pasur parasysh faktin që një pjesë e madhe e kësaj rritje vjen pikërisht nga ato të cilat quajmë PPP ose koncesionet, të cilat në fakt janë parat hedhura nga privatët, por janë parat të cilat janë i borxh i pastër. Pra, si thua, nuk është një rritje natyrore e ekonomisë, është një rritje bazuar mbi borxh, të cilën do ta paguajë natyrisht, do ta paguajë dhe ekonomia, por megjithatë do ta paguajnë brezat e ardhshëm. Dhe nëse do të vlerësojmë këtu, do të fusim këtu edhe një tregues tjetër i cili tashmë bëhet i ditur në saktësinë të dhënave të cilat vijnë nga librat e statistikave të qeverisë, të cilat gjithmonë merren me pikpyetje. Ka shumë gjasa që edhe shifra prej 2.7% të mos jetë e vërtet, pra të jetë më e vogël sa kaq. Në fakt ka disa vite që ekonomia shqiptare, ka shumë vite në fakt, ekonomia shqiptare që nuk performon mirë. Dhe këto duken që direkt mas krizës globale, para 10 vjetësh, që përfshiu botën, ekonomia shqiptare tregoi që në vetveten e saj është një ekonomi e dobët. Do t'ju ndërpres vetëm për pak çaste, ju përmendët pak më herët PPP-t. Nëse besojmë të gjithë që qeveria i ka kapacitetet dhe ekspertët që njohin pjesën financiare ekonomike, atëherë përse mendoni ju se qeveria ka ndërmarrë këtë iniciativë për përfshirjen e PPP-ve, për ta ulur, mund ta kishte parashikuar rrezikun që i kanosej ekonomisë me përfshirjen e PPP-ve? Në fakt rreziku i PPP-ve nuk është se ndihet tani. Ai është një rrezik i cili është, si thua, një minë me sahat, i cili do të vërtetohet në vitet në vazhdim. Atëherë kur edhe pagesat që nga buxheti i shtetit do t'i bëhen këtyre tip koncesioneve të përcaktuara për këtyre PPP-ve. Sepse ideja e PPP-ve, tani të gjithë e dinë, është që privati sot bën investimin dhe ky investim, kuptohet me vlerën e fitimit brenda, do t'i paguhet privatit në vazhdimin e viteve. Problemi i PPP-ve, të cilat janë tashmë janë të stërdiskutuara dhe të stërthëna, e kemi thënë ne, kanë thënë institucionet ndërkombëtare, vjen në faktin që para së gjithësh, çdo ngritje dore që kanë bërë deputetët për këto PPP të famshme në Kuvendin e Shqipërisë, e kanë bërë pa letra përpara, dhe kjo është një gjë shumë e rëndë. Pa një akt ekspertize? Pa letra në kuptimin që nuk është thënë se cilët do të jetë efekti ekonomik i këtyre PPP-ve. Pra, PPP-t në fundit janë investime që si çdo familje, si çdo biznes bën, do hedhë sot një sasi lekësh duke menduar që nesër ai e ka bërë llogaritin e tij, do të ketë mundësi që ky investim do të rikthehet duke shlyer investimin e duke dhënë një rritje, një fitim, ta quash. Këto arsyetime nuk janë bërë në fakt në letrat të cilat kanë arsyetuar fizibilitetin, bërshmërinë e këtyre projekteve, dhe kjo është një gjë e rëndë. Sepse në fundit ato janë para të cilat janë para që shqiptarët i investojnë. Pse mendoni ju se nuk e kanë bërë këtë lloj? Po jo, që nuk është bërë, kjo është e qartë, nuk është bërë sepse kjo mungon. Pse kanë çuar në mos interpretimin të detajuar? Tani arsyet janë nga më të shumta, çfarë fiton, çfarë mund të fitoj
qeveria në këtë aspekt? Shiko, nuk është problemi që mund të fitoj qeveria, problemi është që do humbim ne. Logjika është e tillë që praktikisht bëhet fjalë për shifra të mëdha, sepse këto ishin brenda atij programit të marrë për 1 miliard euro që parashikohej që të qeveria shqiptare të investonte me këtë tip mekanizmi, të cilat praktikisht kanë hecur kështu siç kanë hecur. Por ajo që unë dëshiroja të thoja në vazhdim të pyetjes parë tuaj, ishte fakti që ekonomia shqiptare ka disa vite që performon keq. Nuk është problemi se ka performuar vetëm viti 2019. Dhe kjo tregon për problematika shumë të thella në strukturën e ekonomisë shqiptare. Që për hir të vërtetës, këto shfaqen tani shumë fort, edhe për shkak të mënyrës se si është operuar, se si është qeverisur i atyre viteve, por rrënjët i ka shumë të thellë. I ka rrënjët pikërisht në momentin kur u shndrua sistemi, të cilat kanë evoluar, është tamam si bima që hidhet në tokë, e cila do periudhën e saj të shpërthimit, edhe pastaj këto janë pemët realisht, të cilat kanë dalë sipas atyre që janë hedhur që përpara 30 vjetësh, edhe janë ujitur dhe vaditur dhe pleruar me politika, ta quajmë, jo politika të dura. Jo shteruse. Ju thoni dhe me të drejtë gjykoni se strukturat pra kanë qenë ato të cilat kanë bërë disbalancën. Cilat do të ishin sektorët kyç në të cilat duhet të investonte qeveria për të krijuar një lloj rritje ekonomike, themi, për shqiptarët. Këtu referohem ndoshta sektorit bujqësor apo sektorit të eksporteve, ka probleme të jashtëzakonshme, qoftë edhe në import-eksportin, por edhe në reformat apo masat e ndërmarra në këtë drejtim. Këto janë pyetje 1 milion që në fakt, kur thuhet që në një diskutim të tillë të thuhet se si mund të bëhet. Por ndoshta edhe ai fermeri apo bujku ka të nevojshme të di se çfarë ndodh, se si duhet të vijojë më tej. Tani fakti është që ne jemi në një gjendje sot në të cilën gjithçka që ka ndodhur në këto vite, sot ekonomia shqiptare nuk mban dot shqiptarët brenda vendit të saj. Ekonomia shqiptare rritet me ritme shumë të dobta rritje, që edhe këto bëhen në efektin e oksigjenimit artificial me borxhe të cilët do t'i paguajnë brezat, pra se thua janë barë në shpinë të ekonomisë. Fakti është që borxhi publik tashmë nuk dihet më se në çfarë përmasash është, nuk llogaritet më, domethënë nuk dihet. Sipas shumë gjasave mund të ketë haruar dhe 80%, nëse do të futen edhe borxhet e marra në mënyrë indirekte nga këto PPP-ra dhe koncesionet dhëna. Dhe fakt është që investimet e huaja në vend mbas marrimit të veprave të mëdha, projekteve të mëdha që kishim Tapin, Devollin e kështu me radhë, tashmë ka rënë në nivele shumë të ulta, të papërfillshme. E gjithë kjo zymtësi praktikisht tregon që kemi të bëjmë me një sistem ekonomik i cili praktikisht ka rënë. Pra ne kemi një sistem ekonomik të rënë. Dhe natyrisht nuk kemi vetëm një sistem ekonomik të rënë, por kemi edhe një sistem politik të rënë. Dhe kemi edhe sistemin e tjetër, pra, që përfshin gjithë standardet e demokracisë, të cilat kanë rënë. Pra, si thuash, Shqipëria sot ndodhet në atë spiralen 30 vjeçare, në të cilën praktikisht po fillojmë edhe duhet fillojmë një transformim të thellë. Pra, ringritjen. Kemi rënjen e plotë të këtyre 3 sistemeve bazë, të cilat si thuash ndërtojnë një shtet, dhe praktikisht jemi përballë një dukurie të cilën e base nuk e ndjejmë sepse si thua e projektojmë nga brenda, por nëse do ta shikojmë pak nga sipër edhe të shtrirë në kohë, ne praktikisht ndodhemi përballë një faze në të cilën po bie një sistem dhe jemi detyruar të mendojmë se si do ta ringrem. Ndërkohë, zoti Haxhimali, me të drejtë zoti Buxhuku bën një qasje të përgjithshme të themit të ekonomisë. Specifikisht ju keni ndjekur çështjet e borxheve të bashkisë dhe zoti Buxhuku doli pikërisht tek borxhi publik. Sipas të dhënave të fundit të Ministrisë së Financave, tregojnë se në 9 muajt e fundit të 2019-s, detyrimet e prapambetura nga bashkitë arritën në vlerë 6.6 miliard lek, pra nga 6.2 miliard më herët. Një analizë për këto të dhëna, çfarë do të thotë? Pra flasim vetëm për çështjen e bashkive dhe me drejtë ndoshta borxhi publik mund të jetë edhe një shifër më e madhe se kjo.
Atë lidhur me borxhin e përgjithshëm, zoti Buxhuku e shpjegoi mirë, tashmë nuk dihen qartësisht shifrat, por duhet të jemi krejt qartë me teleshikuesit tuaj që borxhi që ka pushteti vendor, qoftë me këtë rritjen e vogël që u tha 6,6 miliard lekë, tashmë është i shifër krejt e pa vlerë të madhe, pra nuk krahasohet, është një pikë uaj në mes të oqeanit, krahasuar me borxhin qeveritar, nuk përbën, pra borxhi i bashkive as nuk e rrit, as nuk e zvoglon, as nuk e impakton borxhin kombëtar. Megjithatë, nëse i referohemi potencialit ekonomik të bashkive, aftësive paguese dhe shlyerëse të bashkive, nivelit ekonomik në rënje tërë sistemit si zoti Buxhuku e shpjegoi, nivelit të ardhurave që mbledhin bashkit, qoftë nga taksat, qoftë nga tarifat në një ekonomi kaq të rënuar, për bashkit ky borxh është shumë problematik, është një gangrenë jashtëzakonisht e madhe, është një sëmundje të cilët është vështirë të shërohen bashkit. Por për post këtyre të metave, defekteve dhe problemeve, duhet të themi dhe një fakt tjetër që në vitin 2015, viti pari i reformës territoriale, borxhi i trashëguar apo i mbajtur nga komunat apo edhe bashkitë ekzistuese ishte diku 11,8 miliard. Në fund të 2018 dhe në fillim të 2019 pat një tkurrje me 7,5, 7,8% që shkoi 6,2 dhe këtë vit, pra në 6 mujorin e fundit të 2019, pasi raporti pasqyron është raport 9 mujori 2019, ka pas sërish një rritje të këtij borxhi. Sigurisht që nuk është lajm i mirë për bashkitë, është lajm jo i keq, por ajo që është më rëndësishme për të thënë që tashmë bashkitë e kanë të qartë që ky detyrim, ky stok borxhi duhet të shlyhet, edhe ato duhet gjejnë mekanizmat se si ta shlyhen. Me fillimin e reformës... Nga se është i mbartur ky borxh? Atëherë ka 4 grupe që përfaqësohet ky borxh. Rreth 47 deri në 50% ky borxh përfaqësohet kryesisht nga paratë e pashtlyera nga investime në infrastrukturë. Pra kishin bërë njësi të qeverisjes vendore investimet, kishin lidhur kontratat edhe nuk kishin shlyer detyrimet. Kjo është pjesa më e madhe. Flasim detyrimet ndaj të tretëve? Detyrimet ndaj të tretëve. Diku pjesa tjetër, diku 20% është për blerje e mallra e shërbime që institucionet e qeverisjes vendore dje po dhe sot sërish kanë blerë kopshet, çerdhet, furnizimet të punët e bashkisë, për ujësjellësat, detyrimet nga OSHE-ja, dhe nuk i kanë shlyer dhe këto. Kjo përbën gati 20, edhe kjo përbën diku ke 10 apo 15%. Ajo që është e patolerueshme në fakt kjo është një shifër shumë e madhe dhe duhet ta përmendim, kemi përmend disa herë, diku 18 dhe 20% të këtij borxhi e përbën detyrimet gjyqësore. Dhe detyrimet gjyqësore që kanë ndaj bashkitë, ndaj palëve të treta dhe pjesa më e madhe këtu është të larguarit nga puna. Pra, vendimet e gjykatat të larguarit nga puna kanë fituar të drejtën e dëmshpërblimit pasi janë larguar në mënyrë të padrejtë nga puna, do thotë që për një vend pune mund të paguhet 1, 2 apo 3. Kjo është në fakt problem edhe për gjithë administratën, për gjithë Ky është një problem shumë i madh dhe diku 10% e stokut të borxhit janë të zërave të ndryshëm. Pra, këto janë pak a shumë 4 rubrikat siç kemi klasifikuar ne në studimet tona, pra investimet të kryera të mos shlyera në infrastrukturë kryesisht, mallra dhe shërbime, vendimet gjyqësore të humbura nga bashkia kryesisht për të larguarit nga puna, dhe pjesa tjetër një 10% që janë zëra të ndryshëm që bashkitë i kanë detyrim. Duhet të them një fakt që 25% të këtij totalit të borxhit e ka bashkia e Tiranës. Sepse është bashkia më e madhe. Pastaj pasohet nga Vora, pasohet nga Vlora, Kavaja, Durrësi, Lezhë, Kamza. Pra janë, le të themi, 10 bashkitë më të mëdha që përbëjnë këtë volumin më të madh të borxhit, sikur kemi bashkinë e Shkodrës apo disa bashki tjera që janë me
me 0 borgje. Zoti Buxhuku, interferon borxhi, po themi, i shtetit edhe në këto hallkat e tjera, në borxhin e institucioneve vendore? Pra shkak pasoj, ka një lloj zinxhiri në këtë aspekt? Që të jemi të vërtet deri në fund, në fakt pesha specifike që zën borxhi i njësive vendore ndaj borxhit përgjithshëm që ka shteti shqiptar, pra borxhit madh publik, zë një peshë të vogël. Por natyrisht në formë krahasimore, të dhënat e faktit që kemi një borxh relativisht të madh vetes tyre, pra të njësive vendore, tregon në radhë të parë faktin që njësitë vendore nuk janë pjesë e shkëputur nga realiteti ekonomik i gjithë vendit. Pra nëse ekonomia e një vendi të tërë performon keq, natyrisht nuk ka çfarë performojë edhe ekonomia vendore, se nga do mbahet, nga ato taksa do mbahet, ato që do gjenerojnë. E para, kjo është një kolonë e rëndësishme që duhet thënë. E dyta, fakti që janë këto zëra borxhit të cilat lidhen jo me gjyqësore, jo me blerjet, me kontratat me kontrata të para caktuara të cilat e shtrin efektin e tyre dhe kur ndryshojnë këto mandatet e qeverisjeve vendore. Kjo tregon pastaj ka edhe element të brendshëm të cilët tregon jo menaxhim të dobët, po edhe element korrupsioni, në fakt, me thënë drejtën. Të gjitha të marra në tërësinë e tyre. Nga i vullneti, që mund të ketë secili nga institucionet për të bërë. Tani, nëse do t'i lexojmë shifrat, kështu lexohen. Po kjo nuk e thash, kjo nuk ka lidhje vetëm me pushtetin vendor. Pushteti vendor në tërësinë e tij, domethënë zë një peshë të vogël ndaj atyre të cilat lidhen me strategjitë e mëdha të zhvillimit të vendit, dhe natyrisht janë të varura. Është shumë e varur, domethënë edhe performanca e pushtetit vendor me zhvillimin ekonomik të përgjithshëm të vendit. Interesante do ishte, nëse do ishte një vlerë, domethënë që ajo mund të dali pak më vonë, qofse si do ishte realizimi të ardhurave nga ata tipet e taksave. Domethënë kjo do të ishte shumë interesante për ta kuptuar se si ka performuar pushteti vendor. Por e thash që në fillim, shiko, nëse do të merremi thjesht me, domethënë duke hedhur një pjesë të fajtit duke diskutuar për këtë pushtet vendor, nuk kemi zgjedhur gjë në fakt. Nuk kemi zgjedhur gjë. Pavarësisht se pushteti vendor është shumë i rëndësishëm, sepse ne duhet të klikojmë ku është problemi dhe është shumë i rëndësishëm sepse në fundit shërbimet publike fundore me të cilat përballen qytetarët, një pjesë shumë të madhe të tyre i takojnë pushtetit vendor. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të thënë. Po, dhe ka reflektohet tek pasojat për qytetarët shërbimet? Dhe patyshim pra. Gjergj, vetëm 1% të GDP-s në formën e transfertave të pakushtëzuara ju shko bashkive. Mirë, dakord. Por gjithë të barën e shërbimeve që u thoni, ka një proporcion jo të drejtë. Po flasim për rëndësinë pra tani që paraqet pushteti vendor në lidhje me cilësinë e shërbimeve publike, të cilat ai e ka, vetëm dhe e jep qytetarëve. Qytetarët në fundit atë njohin. Duhet jemi tani brenda pushtetit vendor. Janë edhe disa pole të cilat neve duhet i trajtojmë jo si një tërë. Çfarë du me thënë me këtë? Për shembull, Tirana, në të cilën grumbullohet 1/3 e popullsisë vendit, në mos më shumë. Kjo ja vlen që të detajohet mirë se si ka performuar. Sepse performanca e qytetit Tiranës, e cila ka një buxhet jo të vogël, është e ndjeshme dhe ndikon pastaj edhe në mënyrën direkt ndikojnë edhe në mënyrën se i performon ekonomia vendit. Pra kemi Tiranën, kemi Durrësin, kemi qytetet e mëdha, këto që përbëjnë të polin e zhvillimit ekonomik. Është generatori i zhvillimit ekonomik vendor, por jo vetëm. Ashtu. Domethënë, janë të rëndësishme, pra shkëmbejnë me njëra tjetrën. Pra, kjo është situata dhe panorama se si duhen vlerësuar dhe si duhen analizuar të dhënat dhe faktet. Ajo që dua unë të them është që faktet konkrete, pra i referohemi që publiku duhet të jetë vigjilent për t'i parë vetë ashtu siç janë faktet, sepse nëse ne bëjmë një qasje të asaj çfarë na rezervon dhe na ofron qeveria apo pushteti vendor, është sikur këtu lulëzon. Jo, shiko. Unë nuk pavarësisht të problemeve. Tani unë di të them këtë gjë që shërbimet publike janë diçka e prekshme. Kjo nuk ka rëndësi për shifra, se unë nuk di në një qytetar që të lexoj me saktësi se shifrat që jep qeveria, por shifrat që jep bashkia. Ai shikon në fundit, edhe atë duhet shikoj. Do shikoj cilësinë e shërbimit publik, faktin e merr as e merr dhe pastaj se si e merr. Apo në fundit çdo gjë përkthehet në gjëra të prekshme, nuk përkthehet në letra, nuk përkthehet në shifra. Apo ne jemi qytetarë gjithë. Ne shikojmë se sa i papastër ose i pastër është qyteti, ne shikojmë se sa ujë kemi
në ato, sa i vështirë është transporti, sa i ndotur është qyteti. Në fundit këto janë performancat të cilat janë të prekshme, nuk janë pa prekshme. Pak rëndësi ka tani, unë nuk di një qytetar që të marri letrën e thotë se ka referuar bashkia. Dhe krahas kësaj shtohen edhe taksat, dhe këtu i referohen taksës së pronës, e cila ka hyrë në fuqi prej janvarit të 2020. Taksa e pronës në fakt ka hyrë në fuqi me 1 prill të vitit 2018, viti cili u ndryshua dhe metodologjia e kësaj takse nga taksim bazuar në sipërfaqe, që konsiderohet një taksim jo i drejtë në fakt, në taksim bazuar në vlerën që ka prona. Është një metodologji që për hir të vërtetës vendet e zhvilluara e kanë përqafuar kohë më parë. Në vendet e rajonit vetëm Bosnia dhe Shqipëria kishin ngelur që taksonin bazuar me sipërfaqe për metër katror me koeficient. Sidoqoftë, dakord, por nuk kanë probleme që ka Shqipëria, referuar me shërbimin që ofron qytetarëve. Sigurisht. Edhe këtu taksa e banesa apo surisë vazhdo të mbetet akoma problematike dhe njësitë e qeverisjes vendore janë akoma jo kompetente, jo vulnerable, jo shumë të fuqishme për ta mbledhur, dhe kjo ka ardhur kryesisht për arsye të asaj që quhet kadastra fiskale, pasi pronat në Republikën e Shqipërisë janë me mjaft probleme, pra çdo pronat të cilët duhet kenë ato pasaportën e tyre, databazën e tyre specifike të dhënave mungojnë, edhe pse po punohet për kadastrën fiskale sërish. Në përbashki, ky popullimi i të dhënave apo baza e të dhënave është e populluar me të dhëna të sakta në masën 25 deri 35%, çka do thot pjesa tjetër 65-70% e pronave janë vështirë të identifikohen, edhe kur nuk e identifikon, nuk ke dhëna për pronën ku është e lokalizuar, sa është sipërfaqja, çfarë vlere ka, kush e posedon, është vështirë ta taksosh, por për qytetarët duhet të thonë, fakti që ka një probleme këtu në fakt, zoti Haxhimali, sepse ende në Shqipëri vijojnë pra të jenë me ligjin 7501 në marrje në dorëzim të këtyre pronave, dhe kjo ka sjell përplasje me pronarët ekzistues apo ata të cilët kanë marrë, dhe kjo pa diskutim që thellohet problematika për zgjidhjen e këtij ngërçi, por më pas edhe ajo që do të reflektohet nga taksa apo jo. Dhe kjo taksë nëse do të mblidhet, ku do shkoj, për çfarë do të shërbejë? Ligji ka përcaktuar pakte taksa e pasurisë, janë disa lloj tjera taksash. Ju folët për taksën e tokës, tashmë ligji është i tillë 7500 ishi, është një ligj në fuqi, i mirë, i keq. Ky është ligji, nuk kemi të bëjmë ai qytetar, ai posedues, qoftë në fizik apo juridik, apo cili do ta posedoj tokën, duhet të shkoj të paguaj për taksën e tokës bujqësore, që është një gjë tjetër. Pastaj ka edhe taksa e pasurisë, kryesisht ajo që për cilën diskutuam për metodologjinë është taksa e banesës. Pastaj është dhe taksa e transakcionit shitblerjes së pasurisë. Në përgjithësi, viti 2019 dhe raporti nuk tregon një rritje të shëndetshme të taksës së pasurisë. Pra në shkallë kombëtare janë mbledhur gjithsej 4 miliardë lekë nga taksa e pasurisë në total, ku përfshihen prona, toka bujqësore. Në total në shkallë kombëtare në të 61 bashkitë. Edhe këtu duhet të theksuar dhe shkojmë te logjika e Gjergjit që sërish Tirana këtu është rekord e 50% të ardhurave. Atëherë, do ta shpjegojmë pas pak, në shkallë kombëtare mbledhen sërish në Tiranë, pasi është një bashkime specifika, krejt tjera, këtu është 1/3 e popullsisë, 30% e popullsisë jetojnë këtu, dinamika e zhvillimit. Mirë, zoti Haxhimali, do ta stopojmë për pak, ndoshta për të ndjekur një hapësirë të shkurtër publicitare, dhe më pas do të rikthehemi qoftë edhe me taksat e biznesit, sa ndikojnë në ekonominë dhe në rritjen ekonomike. Pas pak. Jemi rikthyer sërish në studio, vijojmë bisedën për çështjen e borxhit në bashkitë, kryesisht në pushtetin vendor, por pak më herët e kemi lënë tek çështja e taksave, tek shtimi i taksave sa ndikon tek qytetarët, dhe ju thatë më herët zoti Buxhuku se ndoshta borxhi që kanë institucionet vendore janë papërfillshme krahasuar me borxhin e përgjithshëm. Diçka referuar taksave, sa ndikojnë në xhepat e shqiptarëve vendosja e këtyre taksave, sa janë mundësitë për t'i paguar? Tani neve duhet të dallojmë dy gjëra, janë taksat kombëtare, janë dhe taksat vendore. Janë dy gjëra të cilat natyrisht ato të dyja përfundojnë një pjesë, në fundit përfundojnë
të gjitha tek xhepat e qytetarëve. Pavarësisht se si shkon në mënyrë direkte apo shkon në mënyrë indirekte. Fakti është që Shqipëria, relativisht vendeve të tjera të rajonit, vendeve konkurrente tona, dhe kjo është problematik tjetër e ekonomisë shqiptare, është që jemi një vend jo shumë konkurrues, edhe duke pasur parasysh barrën fiskale, pra peshën fiskale, pra atë peshën e taksave të tatimeve që janë detyruar të paguajnë edhe qytetarët edhe bizneset. Dhe ky është problem, pra kur përmendëm pak më përpara që Shqipëria ka problematik në tërheqjen e investimeve të huaja, pra nuk kemi shumë konkurrues, nuk kemi konkurrues në fakt. Shumë është pak e si e tepërt, shumë e bukur. Vjen edhe nga fakti që bizneset në Shqipëri, edhe qytetarët shqiptarë, praktikisht ka një peshë relativisht të lartë të tatimeve dhe taksave. Në qoftë se do flasim pastaj për pushtetin vendor, ajo vlerësohet bazuar mbi sasinë dhe cilësinë e shërbimeve publike që merren si përkthim i taksave dhe tatimeve që ata paguajnë për pushtetin vendor. Dhe krahasimet kështu duhen bërë. Pra nuk mund të dali pushteti vendor, për shembull, X bashki, e të thotë që unë kam më të mirë shërbimin publik se sa paraardhësi im para 4 vitesh. Okej, mund të jetë shumë e drejtë. Por, jo nuk ka të keqe, por shtesë, ose bashkë me këtë duhet thënë, cili ka qenë niveli i taksave të tatimeve që janë paguar përpara dhe cili është niveli i taksave të tatimeve që po paguhen sot. Sepse në qoftë se ti merr një shërbim publik, ta quajmë 5% më të mirë se sa ai që është dhënë para 4 vitesh, supozojmë. Dhe ndërkohë ke paguar taksa 40% më shumë, nuk ka sens. Atëre bie krahasimi. Apo ja, është me logjik. Domethënë, këtu e gjithë thelbi është që për atë sasi taksash e tatimesh që ti paguan për një shërbim të caktuar, duhet të bësh krahasimin e masës dhe të cilësisë së shërbimit që ti merr. Kjo është nuk është një peshim me një vlerë, është një peshim me 2 vlera. Pra një krahason shërbimin, sasinë dhe cilësinë e shërbimit që merr, dhe e dyta do ta krahasosh detyrimisht me tatimin e taksas që ti paguan. Apo jo? Pra, domethënë, kjo është logjika që duhet djegur. Faktikisht ne këtë nuk e bëjmë shumë. Themi e kemi më mirë, kaq % më mirë ose kaq % më keq, po ndërkohë do të shoqëruar dhe me masën e tatimeve të taksave. Në fakt janë rritur në përgjithësi. Është rritur. Edhe metodika e vlerësimit të banesave, taksa e pronës, së famshme, për mendimin tim ishte pak e nxituar, sepse shiko, krahasimet që neve bëjmë me vendet e tjera, në fakt jo në çdo rast duhet të janë të vlefshme. Janë vlefshme efektive. Pse? Sepse ndryshon komplet ambienti institucional, ambienti ekonomik. Ato ndryshojnë në mënyrë tërësore. Nuk mund të marrësh një vlerë, të shkëputësh një vlerë të caktuar, të thosh apo se kështu e ka Gjermania, ose kështu e ka Franca, ose kështu e ka Italia për shembull. Kështu do ta bëjmë dhe ne. Në fakt kemi momente shumë të cunguara që ne udhëhiqemi dhe marrim. Tani ja ta marrë një sekondë edhe ata kanë realitetet të ndryshme. Realitetet të ndryshme të fuqisë ekonomike, realitetet të ndryshme të mënyrës si funksionin institucionet, mënyrën se si funksionon sistemi i drejtësisë, shkalla e performancës, arsimimi, teknologjia e kështu me radhë. Edhe kur vjen fjala tek taksa e pronës, neve është pak e vështirë të kaloshim ne duke pretenduar se ne do veprojmë si veprojmë vendet e tjera. Veprojmë vendet e tjera, po vendet e tjera kanë kontroll territori. Nuk kanë problem kadastre si puna jonë ose hipoteke. E njofin në themel. Domethënë, unë jam partizan që edhe në pushtetin vendor, edhe në pushtetin flas për ekonominë kombëtare, ne duhet të përdorim taksa të thjeshta. Taksa të thjeshta, të cilat të operohen lehtësisht qoftë nga agjencitë qendrore ekzekutive, qoftë nga agjencitë vendore, por edhe të operojnë thjesht edhe nga bizneset e qytetarët. Çdo ndërlikim në kushtet e sotme, kur neve kemi problematika shumë të mëdha të funksionimit të shtetit, të akseve kryesore të funksionimit të shtetit, do na sjellin në problematika. Në problematikë.
Zotja Haxhimali kishte diçka për të shtuar? Shiko, lidhur me taksat dhe tarifat qeverisjes vendore ndër vite, në fakt trendi ky është, ne duhet ta pranojmë rriten shërbime, do rriten edhe taksat, do rriten edhe tarifat, por ajo që është e rëndësishme në fakt në politikat qoftë qendrore dhe në politikat lokale, duhet gjejmë ato të mesmen e artës, po e rrisim duke marrë në konsiderat, a kemi zhvillimin ekonomik, a kemi portifolin e qytetarëve, a kemi rritje pagash, rritje të ardhurash të qytetarëve që ta përballojnë këtë, sepse vërtet niveli i taksave dhe i tarifave për qytetarin shqiptar, po t'ja tregosh një perëndimori, nuk mundet, nuk e krahason dot, ju duket shumë pak, por në raport me të ardhurat që ka individi apo që ka familja, është shumë e vështirë dhe e vend qytetarin shqiptar në kushtet të pamundësisë, nuk e përballon dot të pagesën, megjithëse mund të ketë një dashamirësi për të paguar. Por gjithë çështja në zhvillimin ekonomik vendor dhe në për bashki, edhe pse bashkitë në tërësi janë përpjekur të ruajnë më tepër kështu nga ana elektorale mos rritjen e kësaj takse në tërësi po flas, sërish niveli të ardhurave që mbledh pushteti vendor në tërësi dhe sipas raportit të kohëplanit për 9 mujorin e parë, rezulton që nuk kemi rritje të konsiderueshme, janë diku ke 13.5 miliard lek që përbëjnë në total, kjo e ardhur rreth 32-35% e totalit të buxhetit që ka pushteti vendor. Çfarë do të thotë kjo? Janë dy gjëra që sasia e të ardhurave nuk është mbledhur sa duhet për dy arsye, e para për disa arsye, mbase fuqia ekonomike e qytetarëve për të paguar është e dobët dhe nuk mund të paguajnë, potenciali dhe fuqia ekzekutuese e bashkisë nuk është aty ku duhet, dhe mbase i tërë sistemi nuk e favorizon kjo klima e përgjithshme politike, klima e përgjithshme nxehtë debati, situatat dhe krizat ekonomike, sociale, politike, nuk favorizoj këtë bashkëpunimin qytetar dhe bashki për të paguar taksat. Pra, e para, dhe dyta do të thotë që akoma pushteti vendor sot ka një varësi shumë e varur nga buxhetet e pushtetit qendror. Dy fjalë për sa i përket taksës pasurisë. Në fakt, unë pajtohem me zotin Buxhuku, edhe kam thënë dhe në takimin me FMN dhe personalisht kam qenë i mendimit që metodologjia ne Gjergj duhet të shkojmë drejt metodave të përparuar si metoda që i kanë vendet e zhvilluara, sepse ne aspirojmë të shkojmë në Evropë dhe nuk mund të rrimë në mënyrë të rrimë në stacion duke pritur që diçka do ndodhi. Ajo që ishte këtu për të diskutuar ishte koeficienti. Qeveria vendosi një koeficient 0.05% shkalla e taksimit për pasurinë. Në fakt, në shoqata e bashkive edhe unë në grupet e punës me ekspertët menduam që do ishte krejt më e pranueshme sikur kjo shkallë të zbriste në 0.03%. Pra kjo diferenca për mua e legjitimonte metodologjinë e re dhe qasjen e re. Çka duhet të them me këtë? Ne sot apo qytetarët shqiptar paguajnë 1.000 lekë të vjetra në muaj, apo 12.000 lekë në vit për taksën e pasurisë. Sot unë kam këtu faturën e ujësjes kanalizimeve që sjell Bashkia Tiranë. Dhe këtu më thuhet Bashkia Tiranë ka filluar ta mbledhi taksën e pasurisë nëpërmjet SHA-s së ujësjes kanalizime, është agjenti i tij dhe këtu është shumë mirë që bashkitë tashmë përfundimisht janë ato që duhet ta mbledhin taksën, se ka pas dhe i debat dikur më përpara kur qeveria dhe ministri i financave në ato kohë kërkonte të kishte një agent qendror, një agent kombëtar siç ishte OSHE-a, dhe këtu kemi pas goxha debate dhe replika, por përfundimisht e mbledh bashkia. Tashti mua si qytetar nga 1.000 lekë që më vinte deri në tetor të 2019 duke filluar nga nëntori, më vjen pagesa që është 257 lekë, pra gati 2.5 herë më shumë. Çka do thotë? Tu kemi një rritje të taksave në nivel vendor. Kjo rritje të taksave në nivel vendor ka dy impakte, njërën pozitive edhe tjetër negative, cila është
Pozitivja është fakti që kjo e ardhur, si në çdo bashki në vendet e zhvilluara, po kudo, është një portofoli mirë për bashkitë, në qoftë se e mbledhin mirë në mënyrë horizontale, pra pa shmangur, në mënyrë të drejtë dhe të barabartë, në mënyrë transparente, kjo përbën një buxhet shumë të mirë për bashkitë, po thua se mund t'i afrohet deri në 0,7 apo 1% të GDP-s, një ardhur shumë e mirë për bashkitë, dhe bashkitë kanë paratet e tyre dhe nuk janë të varur nga pushteti qendror. Pra i tregojnë bashkitë institucione me potencial ekonomik që gjenerojnë të ardhura dhe bëjnë investime dhe kryejnë shpenzime dhe për qytetarët. Por ana e keqe e kësaj është që ka pas fakt nga një vit e gjysmë një lojë shumë të ndershme, qoftë nga pushteti qendror, por edhe nga vendorët në fakt, që e trajtuan si një gjë shumë të mirë dhe nuk arritën t'ju thonë qytetarëve që kjo taks ka këto avantazhe, por qytetarët përgatiti që do paguani më shumë, 2 fish, 3 fish apo 4 fish. Dhe kudo në Shqipëri, qoftë në komunën më të vogël në Pustet, qoftë në bashkinë e Tiranës, Vlora apo Gjirokastër, kudo qytetarët me taksën e pasurisë do paguajnë më shumë. Kjo pra është një nga taksat që shkakton rritje, pra është taksa që është duhet paguajnë qytetarët më shumë. Unë kam qëndrimi ka qenë i tillë, po e përsëris që do ishte më e pranueshme që të kishim një koeficient tjetër, pasi rrit taksën, po qytetarët sërish do përpiqen të shmangin sa më të ulta dhe të pranueshme për të paguar taksat, aq më shumë do të zgjerohet baza e tatim paguesve. Por po flas këtu për qytetarët, por kësaj takse do t'i nënshtrohen edhe bizneset. Po. Zoti Buxhuku. Do të thosh edhe diçka se tani po flasim po tepër për bashkitë edhe për këto, po ja vlen domethënë me fol. Po pikërisht kjo është metodologjia. Metodologjia është e gabuar, sepse përfundimi është i pakëndshëm. Pra, këtu është një gabim në fakt që është bërë, edhe nga ana e pushtetit vendor dhe nga ana e pushtetit qendror. Kur popullon ndërmarrjet e ujësjelljes kanalizimeve, këto tabelat, faturat që i lëshojnë, do të kenë baza të dhënash. Po problem është, është defekt shumë i madh. Jo, po, pikërisht pra. Prandaj them që nuk mund të më thuash që kështu kanë bërë vendet e zhvilluara, kështu do bëjmë edhe ne, metodologjia është e drejtë. Nuk ka metodologji të drejtë kur përfundimi është i gabuar. Apo jo. Pra, logjika kush është? Logjika është e tillë. Ne jemi mësuar zakonisht të hedhim firma pa menduar shumë. Bëhen strategjira, merren ca lek nga për projektet ndryshme e majtës djathtas, hidhen firma pa menduar, pastaj kur dalin përfundimet e gabuara, themi jo boçka, pse ka ndodhur kështu. Jo. Ne duhet të bëjmë oponencë. Oponenca është profesionale, është me letra. Pra këto përfundime që dalin sot, që u rrit 1000 dhe përfundoi 2500, vinë nga fakti sepse ato kur popullojnë, kur bëjnë këto fatura, këta s'kan të dhëna. Dhe ndodh që ai që ka shtëpinë e regjistruar sakt në hipotekë e paguan të plot. Ai që nuk është fare në për ato letrat e ujësjelljes kanalizimeve dhe të hipotekave, ai ndodh si me energjinë elektrike, ai sfiguron. Zëre se nuk është qytetar i këtij vendi, edhe ja kpusin a priori. Në fakt, vetëm për të shpjeguar e mba mend Gjergj, kjo metodologjia në fakt, unë jam kundërshtar i kësaj pune në koeficient, po flasim për qytetarin. E ka parashikuar në fakt dhe jep një rol bashkisë që të ftoj qytetarët të shkojnë ta vetë deklarojnë, të thonë shtëpia ime është kaq pavarësisht se ke certifikat. Pajtohem që edhe thash në fillim nuk ka dhëna Gjergj, por metodologjia ka thonë që bashkisë nëse ti nuk vetë deklaron nuk ka të dhëna, ka një neni i prezumimit që thot e konsideruar kur inspektori bashkia e di që objekti është ndërtuar para 93-shit, konsiderohet si përfaqe e taksueshme 70 metra katror dhe kur është pas 93-shit konsiderohet si përfaqe e taksueshme
100 metra katror. Po ky sërish nuk është problemi. Problem Gjergj është çmimi minimal fiskal që ka vendosur qeveria. Sepse edhe këtu nuk kemi ta marrë real, se real është çmimi që shesin në oponencën. Është lejuar të ketë një lloj oponencë edhe nga ekspertët e jashtë? Jo, nuk është problemi aty. Shiko, këtu vjen është një pavësi totale në fakt edhe ka interesa nga mbrapa. Bashkitë janë të interesuara që të kenë sa më shumë të ardhurat të kenë dispozicionin e tyre. Janë taksat, të cilat paguhen, i paguajnë qytetarët. Pushteti qendror po thotë se me këtë mënyrë shkurton pak atë transfertën e kushtuar, thotë meqense unë të dash drejtën të grumbullosh më shumë të ardhurat, grumbulloj, unë të heq pak nga ato që të jap çdo vit. Pra këto janë interesa politike dhe interesa të cilat në themelin e tyre kanë edhe pavësinë dhe edhe ta quajmë një dashakësi dhe një tip korrupsioni potencial ta quajmë neve. Dhe përfundimet janë këto që janë. Unë në fakt nuk është vetëm për këtë, ne morëm si shembull dhe po diskutojmë gjatë, sepse është diçka e prekshme edhe për qytetarët shqiptarë. Po në përgjithësi kështu ka ndodhur. Edhe për strategjitë e mëdha që përcaktojnë zhvillimin afatgjatë kombëtar të ekonomisë kombëtare, praktikisht një pjesë madhe kështu janë zhvilluar. Ra fjala folëm për PPP-t edhe për koncesionet. Atë që thash në fillim, pra që janë hedhur, janë ngritur kartona deputetësh, pa pasur letrat përpara, të arsyetuara, që ata të jenë të bindur vetë, ta thotë, po, unë do ta bëj filan investime PPP, do harxoj sot kaq, sepse nesa ai do m'japi mua përveç investimit që unë kam bërë, atyre parave që unë kam investuar, do m'japi dhe kaq fitim. Fitim, kuptimin e rritjes ekonomike të vendit. Nuk i kam bërë. Shqipëria ka qenë e papërgatitur institucionalisht. Pra, siç jemi të papërgatitur institucionalisht edhe për gjëra të tilla, të cilat në mikro duken, ne praktikisht kemi qenë papërgatitur edhe në makro. Ne s'mund të lidhshim kontrata PPP dhe koncesionesh, ku në fundit, çfarë janë ato? Ato janë kontrata, janë akte, të cilat lidhen, janë marrëveshje ligjore që lidhen midis dy palëve, shtetit dhe një privati. Imagjinoni në këtë marrëveshje dy palëshe, kur njëra palë është e paaftë profesionalisht, flas anën e shtetit, për mos thënë pastaj që është edhe mund të jetë edhe subjektive në atë palë aty, kemi parasysh një sistem drejtësie i cili në fundit do jetë ai që do vendosi mbi këtë akt marrëveshje, nëse do ketë mos marrëveshje në potencë, sistemin e drejtësisë e dim gjithë se në çfarë gjendje është, dhe po e pranojnë gjithë, domethënë se çfarë gjendje është. Pra, praktikisht Shqipëria ka qenë krejtësisht e papërgatitur. Edhe institucionet financiare ndërkombëtare në fakt kanë luajtur rolin e tyre për mendimin tim shumë negativ në këtë mes, sepse janë ato të cilat në fundit kanë dhënë bekimin edhe kanë shkruar këto ligje, praktikisht siç ndodh edhe këto të mëdha edhe këto të vogla. Ato të cilat pastaj thonë tërhiqen dhe thonë po mirë ne këshill vëm, në fundit ajo është përgjegjësia juaj. Pra, është një rreth i mbyllur që tregon problematika të cilat shtrihen edhe në rrafshin e ekonomisë kombëtare dhe natyrisht pastaj do pasqyrohen edhe në çështjet e pushtetit vendor kështu me radhë. Ndërsa një tjetër problem, edhe më herët e përmendëm që janë arsye nga më të ndryshme të cilat shkaktojnë pra edhe këtë problematike qoftë në shtimin e borxhit nga institucionet vendore, por edhe të përgjithshme. Janë krizat të ndryshme sociale. Ngjarja më e fundit është ajo e tërmetit të 26 nëntorit. Në fakt, duhet të ndalemi pak sa ndikon vonesa e zbatimit të një programi, të themi në ekonominë e bashkive, apo edhe në ekonominë e përgjithshme të vendit, në implementimin e nisjes së menjëhershme të ndërtimit të këtyre shtëpive, në zbatim, në një lloj po themi pasqyrimit të gjithë faturës. Shiko, në radhë parë një herë tërmeti është një fatkeqësi natyrore. Po, pa diskutim, por që duhet... Pastaj përkthehet pastaj edhe në problematika sociale, ekonomike, kështu me radhë. Dhe tërmetet, si të gjitha katastrofat natyrore, sepse nuk janë vetëm tërmetet, mund të kesh edhe fatkeqësira të tjera, që na kanë ndodhur me përmbytje, kështu me radhë. Natyrisht janë të tilla në të cilat shtetet normale duhet i parashikojnë. Dhe duhet marrin masa aq sa mundën, domethënë brenda normales. Tani nëse ndodhi diçka normale, se mund bjerë edhe një meteor, edhe zhduket qytetërimi, po s'kemi çfarë t'i bëjmë, siç ka ndodhur. Por brenda normales shtetet duhet marrin masa. Faktikisht përballja që pati shteti shqiptar me këtë fatkeqësi natyrore, që
parit vërtetës nuk ishte për masave të jashtëzakonshme, siç e bëjmë neve. Ishte e rëndë, por nuk ishte e jashtëzakonshme. Ishte e dobët, ishte një përballje e cila tregoi një shtet pafuqishëm. Një shtet i cili praktikisht ka ndodhur, merr taksat e shqiptarëve dhe ndërton institucione të cilat janë të paafta. Është një njëjta gjë, si në nivelin qendror, si në nivelin vendor. Pra e njëjta fotografi është. U përballën, siç u përballën, domethënë, ndërkohë që dihet që përballen me fatkeqësira të tilla natyrore, i ka bërë shtetet që cilët janë minimalisht normale, po themi shtetet jashtëzakonisht zhvilluara, siç e treguan veten e tyre që brenda 24 orësh të erdhën repartet me filtra ushtarake jashtë kufirit. Aty të zbritën më shpejt se sa të zhvishin me brenda nesha dhe ishin tamam. Pra, kjo është performanca dhe fytyra e vërtet. Kur një shtet performon, mirë, performon në çdo strukturë ti. Kur performon dobët, pastaj mos prit që pushteti vendor të jetë më mirë se sa pushteti qendror ose anasjelltës. Ajo është figura. Po ta vësh re edhe interesat si në pushtet qendror dhe në pushtetin vendor janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Janë të lidhura me të ngushtë edhe në tërësi është një sistem i cili funksionon mirë ose funksionon keq. Praktikisht ne kemi sisteme të cilat nuk funksionojnë. Dhe prandaj tash në fillim që këtu kemi probleme me sistemet, dhe sistemet janë sistemi ekonomik, i cili praktikisht ka rënë, kemi sistem politik që të gjithë e dimë që është pseudo-sistem, sepse praktikisht nuk ka funksionuar, përderisa dhe zgjedhjet vendore përfunduan në zgjedhje moniste si përpara 30 vjetësh. Por çfarë duhet të bëjmë ne që të ndryshojmë? Atëherë, ne në radhë parë duhet të kuptojmë një herë që gjërat nuk shkojnë mirë. Sepse që të kurosh një smundje, fillimisht një herë duhet të nxjerrësh diagnozën. Mbas diagnozës do përgatitesh ilaçin dhe mbas ilaçit fillon terapia. Këtu çështjet janë tilla që do zgjasin në kohë. Dhe në fakt ato zgjasin shumë dhe janë të prekshme për një njeri ose një gjenerat njerëzore. Por nuk janë shumë për ndërtimin e një shteti. Të gjitha këto procese që po ndodhin në fakt janë ushtrime shumë të mira që unë mendoj që ose do ta shikojmë në largpamësi atë që të ndodh. Janë ushtrime shumë të mira, sepse unë shpresoj që të gjithë qytetarët shqiptarë, sepse baza e krijimit të një shteti demokratik funksional fillon nga qytetari. Ai është, më thënë, baza. Kanë arritur të kuptojnë një pjesë që çfarë nuk shkon. Dhe mendoj që dhe vendimin e vendeve partnere mike tona, ne do të kemi një fazë zhvillimi. Sepse unë mendoj që edhe ne kemi vajtur në dysheme, praktikisht. Po, por nga gjithë kjo, zoti Buxhuku, duket se e gjitha është mungesë vullneti, jo se nuk janë mundësit. Pra, edhe nga gjithë qase që keni ju, është mungesë e vullnetit dhe ndërtimit të një sistemi të drejtë ekonomik, sistemit të përgjithshëm, një sistemi të përgjithshëm të drejtë nga ana e forcave politike. Dhe kjo mbetet një problem, nëse nuk është vullneti. Atëre, shiko, janë për të ndërtuar një diçka mirë apo keq, edhe gjithë më të zakonshme. Aq më shumë përsa kur flasim për institucione shtetërore dhe për shtet, e para njerë do të ekzistojë vullneti për ta bërë. E dyta, pastaj, është se sa javë ti e për ta bërë. Sepse vullneti, do apo s'do, është e para, e dyta pastaj është fakti nëse ti di apo nuk di. Kur bashkohen këtë dyja këto bashk, atëre ke shpresa që do ecësh përpara. Unë them që shqiptarët nuk janë as më të mirë, as më të qinë se sa kombet e tjerë. Natyrisht, janë edhe problematika historike që s'ka vënd që neve ti cekim këtu, dhe unë mendoj që ne, me një proces të ngadalshëm, ne do të mundemi që dal nga dal të fillojmë të përmirësohemi. Se si do jetë periudha kohore pastaj, këtë nuk di të them. Zoti Haxhimali, keni një gjë të fundit për të shtuar? Përpara se ta mbyllim, jemi në limite. Lidhur me tërmetet, në fakt duhet të them që ajo e nxorri zbuluar sistemi qoftë qendror dhe qoftë vendor. Sigurisht bashkitë 4 vjet pas reformës territoriale mund të priste që t'i kishin këto probleme në zinxhirin e tyre të emergjencave civile. Por në fakt për shtetin është krejtësisht e pafalshme. 30 vjet në demokraci, por ne kemi 100 vjet shtet, të gjendet krejtësisht i pa përgatitur me minimalin e institucioneve, të kuadrit ligjor, apo të mekanizmave, apo të makinerive,
apo të gjithë hallkave që duhet t'ju gjendeshin qytetarëve, tregoj që jemi krejt të pafuqishëm për ta përballuar. Cili do jetë impakti në ekonominë lokale për cilën unë jam interesuar të flas. Janë 3 qarqe, Tirana, Durrësi dhe Lezhë. Këto 3 qarqe kanë gati 10% të bashkive edhe më shumë në shkallë vendi, të cilën sigurisht do përjetojnë probleme bashkit, do kenë impakt në ekonominë e tyre. E para që janë mbi 15 apo 20.000 familje që nuk kanë mundësi të paguajnë, por duhet t'ju ndërtosh shtëpit, nuk paguajnë taksa dhe tarifa se nuk marrin shërbime dhe duhet t'ju japësh shërbime. Ky është një problem shumë i madh, por në fakt për ta përballuar sikudo në çdo vend, sa do qoftë jetë e fuqishme bashkia edhe në vendet më të zhvilluar, nuk është se përballon vetë institucioni bashkisë këtë situatë. Gjithmonë duhet mbështetja vertikale. Me një fjali, zoti Haxhimali, cili është qëllimi i vizitës së delegacionit nivelit të lartë të Kongresit të Autoriteteve Vendore të Këshillit Evropian? Këshilli Evropian, Kongresi i Autoriteteve Lokale dhe Rajonale ishte në Shqipëri, sot janë larguar, unë pata takim me to, kanë takuar nga presidenti, institucionet qendrore dhe politike në Shqipëri. 2 objektiva kishte Kongresi dhe ky mision, të mblidhte fakte politike, për qasjen politike, për 30 qershorin, legitimitetin e zgjedhjeve apo votimet që u bën me 30 qershor pa dekret presidenti, impakti që pat dhe produkti post 30 qershorit, për cilën do dalim me raport politik, dhe pjesa tjetër është reforma territoriale, decentralizimi, demokracia vendore që vazhdojnë të jenë plagë të rëmta, vazhdojnë të jenë problematike për Shqipërinë, vazhdojnë qytetarët të largohen dita ditës, vazhdojnë të mos marrin shërbimet e duara, vazhdojnë që kriza politike, kriza ekonomike të vazhdojnë të çfryt, largojnë qytetarët nga zona. S'kemi shumë të shpejt, se jemi në limite. Sipas mendimit tuaj, kanë performuar më mirë bashkit mas 3 qershorit se sa para 3 qershorit? Po shkurt, po jo. Për mua reforma nuk po jep frutet e duhura. Po pra, reforma ka kriju 61 bashki. Nuk mendoj se ka... Po reforma ka kriju të... Jo shërbime sasiore dhe 3 qershori. Bashkit, njësi vendore mbas 3 qershorit. Atëherë, 30 qershori e kam thonë, është njollë e zezë në historinë shqiptare. Si kanë performuar bashkit, po lëre? Nuk ke çfarë pret për sa kohë përfaqësimi politik është i tillë. Është më mirë më keq. Një anshme në këto 3-4 muaj. Agron, është më mirë më keq. Po s'ka si tjetë më mirë kur kemi zgjedhje momente. S'ka si tjetë më mirë kur këshilltari. Falenderoj shumë të kemi këshilla lokale pluraliste. Pluralizmi dhe demokracia lokale është thelbi gjithçkaje. S'ka pluralizëm, s'ka demokraci lokale. Kemi vetëm bjegul dhe errësirë. Kemi kaluar gjitha pritshmëritë, zoti Gjergj Buxhuku, faleminderit që ishit në studio me mua, dhe zoti Agron Haxhimali, faleminderit që ishit me mua. Ndërsa të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar dhe hapësirën e kësaj mbrëmje. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ritakohemi nesër në mbrëmje.